الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Vëllezër të nderuar, xhamatli të respektuar, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kjo është gjumaja e 4 me radhë në muajin e shajt Ramazan, këtë muaj të bekuar ku ne të gjithë jemi duke bërë një shërbim dhe një hizmet shumë të veçantë, shumë specifik, edhe shumë krenar për mundësinë që na dha Zoti mi përcjell këto muaj edhe me përcjell këto ditë në këtë muaj kaq të madh dhe kaq të veçantë. Inshallah Zoti na e pranon edhe është i kënaqur Allahu dhe razi me agjerimin ton, me taravitet tona, me namazet tona, me hatëmet tona, me mukabelet tona. Ai ka mundësi i lutemi dhe i përgjerohemi madhënisë së tij. Vëllezër të dashur, me plot kuptimin e fjalës, jemi në gjumën e fundit, muajit shajt, që është më rëndësi të gjithë t'i kuptojmë se në Ramazan ka ndodhur Muhamedi ton alayhi salatu selam gjërat më të dashura në jetën e tij. Përveç fitores në Bedër, që kemi diskutuar shumë pika të shkurta në gjumën e kaluar, sot do të flasim apet në pika të shkurta se jemi në presionin e minutave në vijim, edhe për një ngjarje madhështore që i ka ndodhur Muhamedit ton alayhi salatu selam. Ajo ngjarje ka të bëjë me çlirimin e Mekës, për shkak se Meka bekuar ka qenë në durt dhe në administratën e kurejshitëve, të cilët në mënyrë shumë vullgare, shumë zullumçare, shumë nënvlerësuese, edhe inatuese, e patën luftu Muhamedit alayhis salam, e patën nënvlerësu, e patën sulmu, madje patën lypë edhe me vra. Madje përveç se lypen me vra, nuk e lejun me jetun vatanën e tij, e përjashtun prej shoqënie. Edhe gjithë ata të cilët besojnë në Islam i përjashtun, edhe pasuritë e tyne u tjetërsun, pronat e tyne u rënun, disa edhe u grabitën, disa u tjetërsuan, me një fjalë u shpartallun dhe u detyrua Muhamedi alayhis salam të del në Medinë. Malli i Resulullahit alayhis salatu selam për vatanin e tij, për çabën e bekuar, çdo të rritej. Mërzitej, e shqetësoj, saqë pa një pa dy, ju tha shok vetë, tha dojna me bë diçka që nuk ka bën kush deri më sot. Çka po dojmë me bë? Po dojmë, tha, më organizu me shku me bë një umre. Umre i thuhet vizit e çabës, jashtë kohës të haxhit. Janë vetëm 2 rituale. Duhet mu vesh me ihram, sikur se haxhiu që shkon haxh, edhe duhet me bë tavafin edhe sajin. Këto 2 sene duhet mi bë. Mu sill rreth çabës i thuhet tavaf 7 herë, edhe kodrën Safa dhe Merva me bë 7 rrotullime. Edhe të dashurit e mi u alarmuan më të madhe kurejshitët, edhe thanë kurejshitët se Muhamedi alayhis salam ka nis me na sulmu. Edhe dykun në periferi, bukur larg për Mekë, ja ndërprejtën rrugën e Resulullahit alayhis salatu selam. Kur ja ndërprejtën rrugën pejgamberit ton alayhis salatu selam, edhe Muhamedi alayhis salatu selam u detyrua me dërgu një njeri i cili negocion me palën armike, me palën e hasmit. Edhe dërgoj Muhamedi alayhis salam
Osmanin radiallahu anhu, i cili ishte 2 herë dhondër i Muhamedit alayhis salam, për shkak se gruaja e parë e Osmanit ishte bija Muhamedit alayhis salam, i pa të ndru jetë, i pa ta tregu në Bedër, luftën e Bedrit, edhe të dashurit e mi, pejgamberi alayhis salam si u kthy, bijen tjetër ja bonni për hajër. Edhe bija e dytë i ndroi jetë. Shumë është interesant. Atëherë Muhamedi alayhis salam kur e varrosi bijen e vet, i tha Osmanit, atë shumë e dej ke dhonër e burri mirë deri në skej, tha vallahi, tha mi pas, tha edhe një vajzë tjetër që është për martesë, pa ta dhënë nuk e kisha lënë. Edhe ky ishte Osmani radiallahu anhu, një njeri shumë i virtyte të larta, besimtar, një njeri shumë i devotshëm. Edhe Osmani ishte ai i cili i udhëhiqte negociatat mes Muhamedit alayhis salam edhe Kurejshitëve. Kurejshitët i qunë selam Muhamedit alayhis salam, i thanë, nuk ka mundësi si vjetë ti me ardhë me kry umrën. Hiq, kur fare. Ky është e viti 6, si mbas kalendarit hijri, dhe thanë se nuk ka kur farë mundësie teorike as praktike. Atër Muhamedi alayhis salam insistoi në armë pushim. Edhe aty njerëzit e ndritun, si që ishte Muhamedi alayhis salam, pranoi armë pushimin mes tij edhe Kurejshitëve. U vendos edhe u njoft, edhe u titullu marrveshja e Hudejbijes. Pse? Se në vendin ku është mbo marrveshja, ka qenë vendi i quajtur me emrin Hudejbije, edhe ato u vendos marrveshja mes Resulullahit alayhis salam një nën anë, edhe Kurejshitëve në anën tjetër. Marrveshja i ka pas vetëm 4 pika. Pika e parë, ndërpritet lufta 10 vjet. 10 vjet nuk ka luftë mes Muhamedit alayhis salam edhe Kurejshitëve. Në pika e dytë, kush dëshiron pej fiseve për rreth Mekë mu bo me Kurejshitët e kanë mundësin. Ose kush dënë mu bo me Muhamedin alayhis salam e pranu islamin, e kanë mundësin. 2 fise të mëdha që kanë jetu në rreth Mekë, njëna ka pas emrin Benu Khuzaa, tjetra ka pas emrin Benu Bekër, që shto kanë pas emnin ato. Ato në të kalumen kanë pas armiqësi, kanë pas vrasje me zveti, luft, edhe të dashurit e mi, njëna quhet, pra, një fis, pranën mu bo me Muhamedin alayhis salam, tjetri fis shkon me Kurejshitët i dhujtar me kas. Pika e dytë. Pika e tretë, në këtë vit muslimanët nuk kanë drejt me vizitu Qabën. Ishte bot 6 vjet pa e po Qabën Muhamedi alayhis salam. Bënë men, shumë afër ish ardhën periferi, ja bëshin ata jasë këthauti. Që është farë kushtit fështirë e ka pranu. Kjo është pika e tretë. Po pika e 4 halo dhe ma e shtirë, halo ma e dhimshme, halo ma e ndishme. A e dini cila vllazën? Tha Kurejshitët, na pranojna me ty me pos armë pushim edhe me një kusht. 3 u bënën edhe një. Hajda i likoft, tha nëse një Kurejshit, një banor i Mekës, e pranën islamin, e vjen me dine, ti duhet me arrestu ato e me na kthy neve në dorë këtu. Kështu ti. A nëse një Medeneli, me dinas, e len islamin, edhe dënë mu ardhën në Mekë, na nuk detyrohemi me ta kthy ty. E për kuptani? Shumë pikë e ndishme. Po vjen njëri po ikë pe i kthetrave të armikut, edhe po të dorëzohet ty, e ta shtitut me morë këto, e mi aqua ti. A këtë i jëti pe len islamin, do mu kthy të ata, këtë ka drejt. Mu kthy, kështu ti. Pejgamberi alayhis salam e pranoi as sahabët një pjesë e tyne këtë gjë u nërvëzun. Në krye me ta Omeri, flok, a që të ke pej veshve, a që të ke tim pej goje, a që fështirë e përjetoj, sa që nuk mu i kemi thonë Muhamedi alayhis salam direkt, i thej ke Ebu Bekrit. Pse i te ke Ebu Bekrit? Se Ebu Bekrit i shoku më i ngushtë.
që njeri meqëm, edhe kur spajtohet me atë njerin e ditën, nuk du të me shku mi thonë sy, por du të me shku mi a gjithë lidhjen. Qëtu njerës të meqëm kanë full, me ditë një farlojmë sitnije me sila të. Atëherë vllazën të dashur, pejgamberi a.s. kishtë vendos, edhe kjo nuk ishte në kryen veti, sepse Muhamedi a.s. nuk ka full, as nuk ka vepru pa lejen e Allahut. Mirë pa, sahabët, çto është prova e imanit? Prova e imanit nuk ka me të kallëzu ty krejt. Prova e imanit është me besu se kur ja nisëm na me i po senet, edhe ja nisëm na me njoft senet, atër kësoj nuk i thëhet iman. Kësoj nuk i thëhet iman. Kësoj e ka emnin tjetër pastaj. Edhe pejgamberi a.s. insistoi, po shumë vështirë dul tha Muhamedi a.s. tha hekni ihramat. Sipas rregullave të haxhit edhe të umrës, kur i vesh njeri ihramat, pa e bon tavafin edhe sajin, edhe pa e kryer Arafatin, haxh nuk bën mi hiq, se është mëkat ndaj Zotit. A Muhamedi a.s. tash ju kriju një realitet i ri, u detyru me i thonë xhamatit vet, shokëve të vet, luftetarëve të vet, jekni ihramat e vesh një teshat e rëndëmta. Dul ju tha, ama kush, veç kojshin, se molli për atë dhej, molli për qabe, se duke mu këthy, ata ishin ardhë si me ardhë, fjalla po bjen në Zmiq, e mos më të lo me hi ty në Mitrovic, 6 vjetë se ke po, fjalla, shumë e rëndë. Atër vllazën të dashur, pejgamberi a.s. hynin tendën e ti, aty e kishte gruën e vetë. Gruja për shenë qehre Muhammedin a.s. që është mërzitshëm. Në qehre a i kishtë lujt. Pe i thët, ja Resul Allah, qka ki që nuk e ki qehren e gzu me ti. Pe ja spjegon Resulullah a.s. po i thët, që shokët nuk po mëngujnë. Atëherë, shqyqa, qka do me thonë, du të me morë vlazni, ka herë edhe nasihatin edhe pe i gruje kuja qëllën. Duhet me morë nasihatin edhe pe i fëmije me konë, nëse ja qëllën, nuk duhet ty me të rëmby ndjenja e burnis edhe ndjenja e moshës, se ti je më i vjetër, unë zveti fëmije gra, se munën edhe atu, ose ajme ja qëllu, ka mundësi. Atër, atë qka i tha gruja e Muhamedi a.s. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i tha, nuk i nevoj, tha me i thonë shokëve tu, tha me fjallë. Që tha ti i pare, jek i flëkt, se qashtu është pjesë e rituali, du të mi jek flëkt, haqjit e din që shëkja, jek i flëkt edhe jek e i heramin. Tha s'ki nevoj me ju thonë me fjallë, veç me vepër. Doli Muhamedi a.s. me thiri berberin, tha jek mi flëkt, tha dhe pe jek i heramin, kër janë nisën tonë një ka një. Tak, e ngun. Tha pasha Allah, ja qëllaj, edhe e pranun. Muhamedi a.s. i mori këto kushte, e vështë tha, neve tha tash jemi sigurt se na kena bo marveshje. Tash neve na hapet mundësia me përhap dinin islam në 4 anët. Dhe vërtet, kjo ishte strategjia e tij a.s. Filloi pejgamberi a.s. me bo davet, me i thirr njerëzit në islam, me i ftu në të vërtetën e vetë me islame, mirë po nuk kalun 2 vjetë, po të njëjtit këta kurejshit u qunë e prishën marveshën. A e din që është e prishën? Që ato fise për rreth Meke, të cilat disa ishin bo me kurejshitet, shkun edhe natën i vrajtën disa musliman për i fiseve, të cilat ato fise kishin zgjedh lojalitetin me Muhammedin a.s. Edhe deshin tinza ata me kry këtë punë që mos më morë vesh. Edhe dëvroj, natën dëvroj, ditën vit kaj. Kështu bojnë tradhtarët, kështu bojnë pabest, kështu bojnë njerëz të ligë, natën dëvroj, të likvidej, ditën vit vajtej. Wallahi, të vajtej, që të vërë, a njëti të ka vra. I njëti njëri që të vajtën, qaj kurthën të marën. Qaj të ka maru kurthën. Edhe vllazën të dashur, pejgamberin a.s. kur mori vesh lajmin, ju tha shokëve të vetë, nuk ka zgjidhje tjetër, Zoti po ma defton që ka me marrë Mekën e pekume.
Po ma diftan, ja, kry ke punë. Bëllë kena prit, 8 vjetë, u bënën 8 vjetë. 2 vjetë në armëpushim, 6 vjetë në luft, 2 vjetë armëpushim, e prishën marveshen, ja pofshin hajrin. Edhe pejgamberi a.s. tha që në burra tha se namën Zoti ka më në animu. Ramazan, dita e 21 e Ramazanit. U zheg, temperaturë nalt, vope modhe, plus 50. Edhe kushtet jo që shenë sat, me klima, që ta bën okull, me pos me hongër që ka dush, plus në gjinushëm. Kur u nisën, ju tha shokëve të vetë se luftetar, tha duhet me prishta ju agjerimin, keni arsye. Ha, subhanallah. Kush më bën ball me prish në gjinimin, qaj që i koj t'i kotin hakikat për Zotin, për nesrit kishin me do luft ata. Ata kishin mu ballafaqu me armikun. Asë një honi nuk më ishen. Atër pejgamberi a.s. u brengas, tha se nëse na vazhdojmë udhëtimi i gjatë, temperatura e lartë, agjeru shumë, pa hongër, pa pi, atër na fizikisht kena mu dopsu dhe armiku na fshin. Atër i thanë pejgamberit a.s. asë një ushtar 10.000 burra i kishtë të bu pejgamberi rrëdh vete, asë një njeri nuk e ka prish. Subhanallah, shumë u idhnu pejgamberi a.s. edhe u shqetsu. Atëherë ju kujtu fjala që kish pason gruja vetë, të nisja i pare, ata kanë me shku pas teje. U që pejgamberi a.s. po 10.000 njerës, që 10.000 njerës në shumë, numër i madhë, mu që të në kom, 10.000 njerës nuk të shëjnë me që ta që e për para. U që hypim në deve, po apet ullën ja hypim me 2 kom në kom, hypim në shpinën e deves, edhe tha, e Bubekër, bërë ma tha një bakalu i këtu, tha mu, në pik të Ramazanit. E mu shi gëtën me uj, tha, Bismillahirrahmanirrahim, o zëtë, në gjinu shumë jena dalë, po dojna më orë me shliru shpinë tane, prej prapambeturive të idhujtaris, edhe prej armigjve dinit tënë, na në gjinu shumë nuk mundu me kry këtë punë. Ti e dinë se na kena arsye, unë e pejgamberi Allahut, edhe e prishi i pari Muhammed a.s. U qunë tonë e preshen kajtën. Unë jam besaj, a qërusve një pjesë, cilë të më thrasin, edhe më thujnë, nuk po kam bol me prish, se i tikote është shumë i madhë, bindja shumë e madhe, po vllazni Allah e ka leju, po i njëjti Allah që na ka urdhnu me agjeru, po i njëjti Allah lehtësimet na i ka sjell. Prandaj duhet me pranu, se peshe ka raste emergjente ku edhe pejgamberi Zotit a.s. u detyru, nështë pejgamberi a.s. fizikisht kish mujt me ballafaqu, jam i bindur, sepse ka pos fuqin fizike, ju e dini forca e tij u konsa 13 burrave, 13 burra kreshnik, jo kësi burra që jenë me kriteret sëdit, që rriten me nutel të aerokremit, ja kësi, me mos bollice. Moza bollicës llogaritët një ndër ushqimet më produktive për shëndetin e insanit. Po llogarit e moza deves, llogarit e ti. Moza e deves që po të bëj be, shpot me jero, s'munësh me alon shej. Aq është e fuqishme. Pejgamberi a.s. ashtu është rrit, edhe u konë shumë i fuqishëm. Se Allahu dhul Gjelal pejgamber të vetë i ka bo shumë të fuqishëm. Thuhet për pejgamberin a.s. 13 vetin në onë, veç vetë kënin në onë. Me një litar, me një kanëp, 13 i ka ngrej zhag. Edhe jo 13 thjesht që të ledhë. Ati trimat më të mëdhej që i 50 kila një në shpot, 50 kila një në shpot. E ki parasysh. E 13 qase, pejgamberi a.s. ka mujt me i mujt ata. Se ka qeni fuqishëm, sallallahu aleyhi sallam. Ka pos, do më thonë, shumë i veçant, edhe ka pos orë, edhe ka pos trimni, për kështu, po ata edhe kër e shetet nuk kanë kudzu me i tolë në syë mësy pejgamberi alisram. Kur? Gjithmonë e Bugjeli, që ka po? Gjithmonë e ka sulmu pejgamberi alisram, kur u lidhë pejgamberi alisram namaz. Kur? Në ftyr, në drejt për drejt, kur nuk ka kudzu me i tolë? Jo veç aj, por asë një pa besimtar. Kështu njerëz të ligë jenë vllazni. Njerëz të ligë, kur për para nuk dolin, gjithë veç onë ashtë sulmuin. Burrat e mëdhej vritën gjithmonë tradhti, gjithmonë prita, për njerëzve të ligë.
për njerëzve tradhtar pa besë. E Muhamedi alayhi salatu wassalam kurrës nuk e ka leju as vetit, po se ka leju as njëri të gjallë për muslimanëve pa besime po. A jenë luftë, ajo diçka tjetër është. Kurse edhe pse jenë luftë, prap ka rregullat e luftës, nuk guxojnë mu prek fëmija, nuk guxojnë mu prek bima, bima, nuk guxojnë mu prek gratë, nuk guxojnë civilia, se ka rregull në Islam. Kanë ardhur Muhamedi alayhis salam ka thonë po neve këta po na I dhunojnë gratë për armiqt. Po neve këta po na I kallin shtallat, po neve po na I kallin të lashtat, po neve po na I bëjnë këtu zarare. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, a motum na me kanarin e tyna me kanarin ton. Cili o kanari ju? Na e dini ju cili o kanari ju? Kanari ju është fjala e Zotit dhe suneti Muhamedit alayhis salatu wassalam. E për këtë arsye vëllai kur sulmon ty dikush e të provokon, ti nëse mundesh me bo sober, mundesh me ja thoni fjalë të mëshme të burrave. Nëse mundesh, e din vetën që s'mundesh të rrok nervoza të hup. Që thot populli barometri, të hup, mos ja nis. Hiç, mos ja nis. E ki parasysh, mos gabo, sepse duhet ti e tash është sprov për ty. A mundesh ti me rezistu, pa u nervozu, edhe pa, sepse fitoria jote është që ti armikun tënë, ose hasmin, ose kundërshtarin, me mujt, me fjallë, pa u nervozu. Këtë cilësia ka pos pejgamberi alayhis salatu wassalam. Vllazën të dashur, pejgamberi I Allahut na ka mësua edhe në Ramazan me mujt polën tjetër, me argumente, duke I përdor po pa u nervozu. Po edhe nëse argumentet I ki në anën tonë, edhe nëse argumentet e kim dur të tua, po nuk din mi përdor se të rrok nervoza, si të rrok nervoza të ndridhesh, si të rrok nervoza ty të mshelet të mendje të hapet goja, s'mundesh me ja qellu, me automatizëm. Për këtë arsye duhet me pas kujdes, sa të kena mundësi. Për këtë arsye pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë inni saim, unë jam agjerueshëm. Edhe Muhamedi alayhis salatu wassalam ka qenë shëmbëltyr për këtë punë. Hyni pejgamberi alayhis salatu wassalam, edhe erdhi vakti me hynë në Mekë. Kriminalët më të mëdhej që kishin bërë zije terë Muhamedit alayhis salam, vllazën ikën 4 anë të botës. Ikshin! Po edhe një pjesë e tyne cilët kishin qenë të manipulun për atyne krerëve tyne, ata u dorëzun. Muhamedi alayhis salatu wassalam tha, 3 kushte shpëtohet jeta juaj para se me hy. Ai që hyn çabe, tha kush guxon me dorë me prek. Ai që rrin shtëpit vet, kush me dorë nuk guxon me prek. Ai I cili shkon tha shtëpit të Ebu Sufjanit hyn në bërti, kush nuk guxon me prek. Pse vllazni dashti me nëru Ebu Sufjanin kaq shumë? Sepse Ebu Sufjani 20 vjet ka qenë udhëhec I Kurejshetve. Para se me hy Muhamedi alayhis salam triumfues në Mekë, Ebu Sufjani e pranoi Islamin me ndërmjetësimin e migjës Muhamedit alayhis salam Abbasit. Kur erdh Abbasi, I shku e kish marr mushkën e Muhamedit alayhis salam edhe të nipit vet, e kish marrë Ebu Sufjanin e kishit mushk edhe hyke në vendin ku ishte përqëndru forca 10.000 burrash luftetar të Muhamedit alayhis salam. Kur e pon Ebu Sufjanin që po shkon te çadra Muhamedit alayhis salam, vrapoi Omeri me të madhe, me kap edhe me ekzekutu. Por mushka ma shpejt eci edhe hyrin në çadrën e Muhamedit alayhis salam. Edhe ato jam rriti Omeri. Omeri tha, Sham, ja Resulallah, tha të ekzekutoj këtë pabes, I cili në ka po zullum. Ky tha, na I ka dheq luftrat kundrejt nesh. Pejgamberi alayhis salam tha, ka dal. Abbasi ju drejtu Omerit, tha, Abbas ju drejtu Omerit, tha, Omer, a veç pse tha është I juni, tha, se ky është I fisit tjetër, Omeri. Tha veç pse është I junia, atëherë Omeri hëran dy gojtë e nisi po kanë. Tha pasha Allahin, tha, që ka dërgu Muhammedin alayhis salatu wassalam pejgamber. Ma kam qef, tha, mu gëzu Muhammedi alayhis salatu wassalam, se sa më marrin gjallë, tha sot Allahu babën tem. Ja, tha Abbas, to nuk e bëjnë, tha.
po ky thana ka bo zullum të madh. Atër Muhamedi a.s. e qërtoj me të madhe, qërtoj Ebu Sufjani e pranë Islamin, në fund ja falim pejgamberi a.s. jetën, sepse ishte thirrja e tij, ishte parolla e tij me I fal njerëzit. Edhe I fali, një pjesë konsiderueshme I ka fal Muhamedi a.s. Aq shumë ka fal sa që në histori botërore nuk njihet që triumfuesi, ai që fiton luftën, me I fal dhe me amnestu armiqt më të mëdhej të cilët dhe djekëshin bo zullum. Vllazën, kjo është temë shumë e gjatë, ka gjona shumë interesante, po për shkak kohës ne detyrojmë me përfundu kaq. Allah juve ju rujt e qofshit faqebardh. Edhe një informat tjetër dashta më ia udhon para se me fillu. Vakufi ka vendos Bajramin me fal në shesh Mitrovic. Bajramin është hera e parë në qytet Mitrovicës. Une e përkrahi këtë iniciativë, mirë po përderisa jemi 5 kilometra larg prej sheshit, une rri në xhami në Shqipël. E fali Bajramin në xhami. Hatri I një pjesë të xhamatit që në të më shumë, pleqve tonë, haxhive tonë, që s'munën me nejt atje. Ata tjerë që kanë mundësi edhe kanë dëshirë me bo më madhështore atë të bim, le të shkojnë. Edhe unë isha shku, mirë po jam imam, du me I respektu plesht edhe një pjesë të madhe të haxhive që s'munën me shku, për shkak se larg, unë Bajramin si zakonisht e falin në xhami, unë si imam, për shkak se detyra më thret. Kurse të tjerët që kanë mundësi, është zgjedhja e secilit personale. Mirë po unë edhe aty ne ju thash e prurve të mi, ju thash unë e përkraj këtë iniciativë se fetarisht që ashtu duhet, por për shkak distancës, na kena 5 kilometra larg, plus një pjesë e Vërnicës, e Vaganicës, e Lushtës nalt, e një pjesë e bukur e madhe, xhamatit tonë, dashamirëve tonë, vinë këtu, e tash na më qua atje me shku, po kam ndro mos nuk po ndodh ndaj mirë kuptim, kështu që unë e fal na këtu. Çej që do më falim si zakonisht. E zoni sabahit ka mu thirrën në 4, në emër të Zotit, në 4. Mas 20 minutave falëm farzën e sabahut, se fjala është për sot një javë. Na ndoshta pak më herët pe çelëm këtë bisedë vetëm për shkak I njoftimit, atë mos më keq kuptoni. Edhe aty ne ju thash, gjithçka është në rregull, gjithçka është mirë. Zoti veç inshallah na pranon ja Rabbil Alamin. E keni parasysh. Ki mundësi me shku atje shkon. Valla po do më ardh këtu, mirë se vjen. Elhamdulillah, dyrt e xhamis kanë me qenë në ora 3 hapun. Allah inshallah na pranon ja Rabbil Alamin. Ti shkon xhamia jam më afër qytetit e na ishim shku. Po pashallah, s'kish pas problem, po jemi pak më larg, fiks 5 kilometra e ka prej sheshit e këtu. E një pjesë e madhe, na kena xhamatin një pjesë të shtym, në mosh hatri tyne, pashallah nuk po rrit. Allah juve I rujt e qofshit faqebardh. Po ju pëlqen kjo ide juve të dashurit e mi, ama ju një të lirë se cili e ka mundësin, elhamdulillah. Nëse ka naj vrejtje diçka, ose kini naj propozim, valloj si vllot juj, valloj si djalit juj, pasha Allahin e madh. Veç kam qef, më konë transparent, më konë mënyrë, do më thonë, shumë të sinqert, shumë dashamirëse, pa prapavia, pa nënçmime, pa lënçime. Se jemi vllazën, edhe kemi të njëjtin synim. A e dini cili është synimi jonë? Mu taku me Zotin tonë në xhennet. Allahu na mundsoft ja Rabbi. Vllazën mos pritoni edhe kësaj radhe me na animu si bashkësi islame tash po flas me postoçi. Sa të keni mundësi, bëni gajret për izat Zotit. Allah ju nimot, bëni një sadak për familjen e juaj, për fëmijët e juaj, për të vdeknit e juaj. Sepse I kemi disa aktivitetet tona të cilat me siguri se kjo tradit mi 100 vjeçare në Kosovë që aplikohet postoqia në për xhamia tona të Mitrovicës, po flas për komunën tonë të Mitrovicës, kështu aplikohet, kështu e kemi gjetë, kështu do ta vazhdojmë edhe kështu do ta lojmë inshallah dhul xhelal. Zoti na pranoft, qofshit faqebardh, Zoti na fal, Allahu na mundsoft edhe një ndillën e kena natën e madhe inshallah, nata e 4 xhexhave, nata e Kadrit, nota 27, Allahu na e pranoft, ja Rabbil Alamin, për hir të Allahut, e jani, falëm taravi, e të falëm namaz natë, e të falëm namazë bashkë,
inshallah Zoti na pranon edhe na fal, innehu waliyyu dhalik wal qadir alayh.